Laimi Trisht, ndëron jetë shkrimtarja dhe intelektualja e njohur shqiptare. Ka ndëruar jetë shkrimtarja e njohur Eglantina Mandia. Shkrimtarja jetonte prej vitesh në Kanada. Humbje e madhe për komunitetin shqiptar në Kanada. Ngjitet drejt parajsës shpirti i shkrimtares së nderuar Eglantina Mandia. Ngushëllim e familjes dhe komunitetit shqiptar për këtë humbje të një intelektuale e të shquar. I qoft dheu i lehtë dhe lëndina e gjelbër. Shkruan një e afërme e saj.